Ismeti Selin. Abdullah Ozimi për sabah ka pas shumë shumë po, vështirë. Ngritë nga dhoma vet dhe shkon e dhoma përballë. Prit mos nxito. Prit. Dhe kur thirresh ezani i parë, ne ngriheshim merrshim abdes. Të thirresh ezani, po, një ezan është tjetër. I tha Abdullah, çon se u thirr ezani. Mirë, po e Ika merrja abdes, kthehesha prapë, Abdullah pa gjumë. Abdullah çon se për pak thirret ikameti, dhe sa do dhe 5 minuta, oh, 5 minuta gjumë. 5 minuta gjumë, e që kam tjetër. Që me bajmë. Se nga që i s'po ngriheshe, merrja bidonin me ujë. E lagja nga koka, i mbulonte kokën. Unë e zbuloja lagja nga këmbët. Ai derisa u lidhë u boni kështu, ha? Arriti derisa të thoshte, "Mo ishte nuk do të vi të falem." Nuk do të falem. Po arriti deri në një gjendje që vetëm ja tundja bidonin e ujit që prr ke veshi, ai djeg në këmbë. Vetëm ujë tundja ke koka. Ai djeg të ngrihet në këmbë. Një herë do ta e zgjodha atë anë, ai s'po ngrihesh. S'më kujtohet se kë mora nga çunat, e kapëm me gjithë dyshek. Edhe kemi nxjerrë mes korridorit. Do të thjesht pasaj një moment. Çfarë mësimi? E, filloj parti, filloj, se sa më është i vimne. Ti je i pari, se ti je me A. Dole, dole. Po, e, e. Jemi shumë, jemi shumë. O Abdullah, e, ja muxhrimune, ja khatiun. Ja mugrim, mugrim. Hajde, kënoje, kënoje. I bani ilahi Ebu Bekrit të tjeri. Hadha Ebu Bekër, misë Ka marrë atë në baratë e sharin sot të rëtë. Ka marrë atë të asaj i boni... Se kam dashur kërkoj halallin e Ebu Bekrit, i dashur për të leshme të E kish një folë. Ishim një mege dhe ishte punë vetëm me një gjë aty, ishim profesor. E se marrë më një, ne ishim mege dhe ishte një dhe ne këtu në kohë edhe. Ne se folim kështu të subhanallah, që thaj Hajrul Kelam ma kanë në dhe më thotë, ja, ne nuk është pak mos. Rrugëza. Tha, ju të besoj se keni për këtë moment që fillimi i islamit i një pa shumë të zgjasë, që është shumë për i të keni për të shumë një tjetër në partide, të se tani të jeni pa. Ka ndryshuar e koha, po, ta shumë se do pse i marrin, ta nuk të gjë tjetër. Gjë tjetër, gjë, mos kujtoni se ne kemi islam për shembull 10 vjet edhe jo, nuk është më ajo, nuk do të ishte, nuk është më ajo kohë që ka qenë domethënë, po, ne kemi evolu domethënë edhe për shembull se gjërat, jo, po është vetëm si e marrin, në flasim është për gjë tjetër. Këtë pyetje kam bërë Ahmet Kalac, kur erdhi këtu me një ligjëratë. Se në fillimet e islamit kemi qenë shumë më mirë në fe, më shumë punonim për fe, më shumë aktiv, edhe më shumë jemi dashur njëri tjetrin. Pse sot nuk është kjo gjendje? Ka thënë të njëjtën përgjigje. Jo se ndryshojnë kohët, edhe ndodh kjo. Por është e gjitha arsye e dobësisë. Atëherë lexojmë më shumë Kur'an. Çdo kush, çdo kush i kthehet thoshte zemrën e tij. Zemrës për ta kru. Është e vërtetë. Altin Tabullën, e mbanon? Po si jam, po vjen. Po si më aktiv. Po, po po dion sa kanë hiç më të rëndë. Nuk ta jo më. Vetëm të djali. Jo, ky është sër. Unë jam i ri, s'kam qenë fare. Kur keni qenë? Jo, mos ka qenë më pas. Ibrahim Fejani. Ibrahimi këtu është. Se do jo. Ai ka qenë me ne ka qenë të ka lënë telefonin në xhami, Ibrahim. Klodi, ka qenë i vogël atëherë. Kur kemi qenë në shkollë. Pak i kënaqur mushkë me të. Ka qenë shumë shumë. Sa bëjmë? Di ke për qëllim Ibrahimi që është në Kasim. Po, pra. Vjet ka qenë në Kasim. Kush është ky? Ai Zëshkani? Ai Zëshkani. Mashallah. Pa është. Gjendje morali. Se dele veçan. Merr Abdullah në telefon që ta ti thot Ibrahimit. Kush e ka numrin Abdullah? Se kam e vetëm, kam në telefonin në xhami në karikim. Abdullah. Hajde se fillojmë mësimin poshtë. Hajde që mos e fillojmë mësimin, hajde zbres. Hajde, lemi.